يكمل ما سنبر ما مش تزاني يفمي Po hajtë me qa ka karë se vajzë e rejë jetë rëdhë vjeqë e kurvë. I Pjedhë më. këmore, së shdo me pje më. Dhe një arap i vogël. Mama, selam aleikum. Po dje bom për Aleikum infekcionë selam, të të bir. tjerat. Uri në kulturë kam Abdulrahman. bodje, s'kam Dhe bom për emrin shtatë fëmi. Abdulrahman. Mama, selam aleikum. Aleikum selam, Abdulrahman. Si pas të kërë se ta kurva mundi. Nuk e di. Dere dhe i shartu më rëzik, dere dhe pak me turk, se di se kushta ka derë turku apo a i, qa ka i, Marokini, të janë bo lam sperma do t'i, vari ka i, qi ka një nga i Macedonësi, s'kallon një i për ta derë men, vari ka i. Që e më dohë më.